show. Că și pe ziua de doni pare am găsit de tine. Mă te rifat, mă te ulta. Mă shpejt, mă thjesht, mă të sigurta. Dërgoni para në agjencit Unionet Western Union, kudo në Shqipëri. Unionet Western Union, kudo dhe kurdo pranjush. Green Coast, vile dhe apartamente premium për pushime të paharrueshme. Pran plazhit të parë Blue Flag në Shqipëri. Rezervo tani 069 20 25 433.